Pallati 5 në rrugën Petraq Boshnjaku po i nënshtrohet rikonstruksionit të fasadës. Godina rreth 50 vjeçare që ndodhet në lagjen nr. 4, kishte fasadë të pasuvatuar dhe prej vitesh kishte nisur të shfaqte dëmtime të shkaktuara nga amortizimi ndër vite dhe faktorët atmosferik. Për këtë arsye, banorët prej vitesh kërkonin nga bashkia ndërhyrje. Pas ndërhyrjes në godinën trekatëshe në plazhin e Durrësit, punimet e rikonstruksionit janë spostuar tashmë në qendër të qytetit bregdetar. Banorët shprehen mjaft të kënaqur dhe shpresojnë që ndërhyrja do të ndikojë në jetëgjatësinë e godinës. Një kërkesë e hershme ndër vitesh edhe më në fund bashkia vendosi domethënë si gjithë pallatet e tjera që ishin të pa suvatuara, edhe ky pallati jon të suvatohesh, që në kohën e monizmit, si të themi, edhe pallati fort, por ishte vetëm me tullat nga shiu, nga lagështirat, ato që marrë lagështi, diku thyeshin, kishte probleme. Falenderojmë bashkinë. Të kënaqem shumë, mas kësaj vitesh. Ishte një kërkesë e hershme, besoj? Patjetër. Cilat ishin shqetësimet tuaja? Pra çfarë problemesh kishte pallati? Po fillon të bëj falet. Insekte edhe miu arriti më fut në këtë. Bashkia ka ndoshta një plan që bën to, unë i kam parë për rrugë të ndryshme. Bukur, gjë tregon që investon për publikun edhe në fushën e rikonstruksionit, dhe dalin pallatet më të bukur. Edhe unë ke muzeumi, ne jemi pallatet vitet 90, edhe atje është bërë rikonstruksion. Madomenja që bashkia pas ka mend në kokë. Punimet për rehabilitimin dhe rikonstruksionin e fasadave të pallateve po kryen me fondet e bashkisë dhe në projekt janë përfshirë dhe 3 pallate në lagjen nr. 1. Ndërhyrjet po bëhen në kuadër të përmirësimit të cilësisë së infrastrukturës urbane dhe estetikës së hapësirave publike, por ajo që bie në sy në këtë rrugë janë rrjetat e merimangave të krijuara nga kablot ajror të internetit. Nuk dihet ende nëse pas rikonstruksionit të fasadave do të ndërhyet dhe për sistemimin e kablove në rrjetin nëntoksor.